Ardit mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se dëgjoj. Çfarë diskutuar në këtë mbledhje, cili ka qenë qëllimi? Në fakt është një mbledhje kryesisë së grupit parlamentar të Partisë Demokratike ku marrin pjesë leadershipi i kësaj partie dhe të gjithë drejtuesit dhe kryetarët ose nën kryetarët e komisioneve parlamentare që përfaqësojnë në Partinë Demokratike në kuvent. Në fakt në rendin e ditës së kësaj mbledhje nga ajo që neve kemi mundur të mësojmë pasi njoftim zyrtar në fakt mbi agjendën dhe tematikat e kësaj mbledhje ende nuk ka ardhur nga Partia Demokratike, ka qenë ecuria e seancës së sotme që pritet të fillojë në orën 17 dhe gjithashtu seancat pasardhëse, të cilat duhet të theksoj që janë seanca mjaft të rëndësishme për shkak se do të diskutohet programi i ri qeverisës për qeverinë Rama 3 dhe gjithashtu do të diskutohen programet e çdo qeverie dhe çdo ministrie radh pas radhe, pra pritet janë seanca mjaft të rëndësishme në dallim nga dy seancat e mëparshme, të cilat le të themi ishin seanca më shumë formale dhe konstituive, pasi më fillimisht u bë betimi i deputetëve dhe më pas zgjedhja e kryetares së re të kuvendit zonja Lidhita Nikolla. Pra fokusi në këtë i kësaj mbledhje ka qenë organizimi i Partisë Demokratike për seancën e sotme dhe seancat pasardhëse, por ndërkohë zoti Agron Gjekmarkaj, i cili pritet të jetë kryetari i komisionit të medias në parlament, është ndalur dhe ka folur për mediat në dalje nga Selia Blu dhe ka komentuar në çështjen më të bushme në fakt Partinë Demokratike, ajo që ka zgjuar debatin më të fuqishëm për pas përjashtimit të ish liderit Partisë Demokratike zotit Sali Berisha. Dhe zoti Gjekmarkaj në fakt e cilësoi vendimin e marrë nga kryedemokrati Basha si të vetmin të mundshëm në situatën ku ndodhet aktualisht Partia Demokratike. Pra, si pas asaj që tha zoti Gjekmarkaj, kryedemokrati Basha dhe vet Partia Demokratike e gjendur në këtë situatë përballë mes dy zjarresh, nëse mund ta konsiderojmë kështu, ati të vendosur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ish liderit demokrat Sali Berisha ka zgjedhur që të mos i përkeqësoj më tej marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara dhe të marr vendimin e përkohshëm për ta lënë jashtë grupit parlamentar zotin Berisha. Po. Përveç kësaj çështje, çfarë pritet të ndodhë sot në seancën e kuvendit që mblidhet pasdite? Cila është agjenda e saj? Në fakt rendi i ditës së seancës së sotme ngjason pak a shumë me dy seancat e mëparshme, pasi vijojmë me seancat formale të fillim legjislaturës dhe në seancën e sotme pritet pasi të zgjidhen nën kryetarët e përcaktuar në fakt ose më saktë të prezantohen pasi tashmë janë përzgjedhur si nga Partia Demokratike ashtu dhe nga Partia Socialiste që do të jetë zoti Ali Behaj dhe zonja Felaj përkatësisht për të dyja krahat politike, do të bëhet dhe zgjedhja e byrosë së kuvendit, organi më i rëndësishëm, le të themi, kolegjal i kuvendit, do të zgjidhen kryetarët e komisioneve parlamentare, ose më saktë do të votohen pasi paraprakisht si Partia Demokratike edhe Partia Socialiste i kanë përcaktuar dhe do të jetë një procedurë formale, dhe gjithashtu do të zgjidhen dhe nën kryetarët dhe kryesitë e komisionit përbërja komisioneve parlamentare. Siç e thash, edhe në kjo seancë e sotme ngjason me dy seancat e mëparshme, i vetmi ndallim ndoshta do të jetë që gjatë përzgjedhjes ose votimit të komisioneve dhe kryetarëve të komisioneve mund të kërkohet e drejta e fjalës për procedurë nga kryetarët e grupeve parlamentare. Përkatësisht zoti Balla për Partinë Socialiste dhe zoti Rushaj për Partinë Demokratike, dhe nëse kjo gjë do të ndodhë, sigurisht do të jemi ne do e ndjekim në ekranin e Euronews Albania atë çka mund të trajtohet dhe nëse do të prodhohet debat ose diskutime. Mund të kenë të drejtën e diskutimeve për procedurë dhe nëse zakonisht eksperienca na ka treguar që politikanët kur e kërkojnë fjalën për procedurë, veç se për procedurë nuk flasin, kështu që dhe me kaq mbyllet dhe kjo seancë. Po, më pas seanca e katërt, seanca e radhës, siç e thash, është ajo më e rëndësishmja, pasi do të diskutohet programi i qeverisës për qeverinë Rama 3 dhe programi për çdo ministri specifike. Por kjo do duhet të ndodhë vetëm pasi presidenti Meta të dekretoj ministra. Duhet të theksoj dhe një diçka tjetër këtu pasi zoti Meta për herë të parë në fakt ka kërkuar nga prokuroria përgjithshme dhe nga SPAK një dëshmi penaliteti nëse mund ta konsiderojmë të tillë, një informacion për të gjithë ministrat që ka çuar zoti Rama për dekretim. Pra është procedurë që ndodh për herë të parë, nuk është procedurë rutinë. Nga informacionet që un kam marr, kjo procedurë nuk është ndjekur nga zoti Meta
në qeverinë e 2017-s, pra zoti Meta e bën këto për herë të parë, por duhet theksuar edhe një diçka tjetër, Esmeralda, sepse për pjesën më të madhe të ministrave, kjo procedurë mund të quhet automatikisht e zauruar, pasi sipas kushtetutës, çdo ministër që e kalon, çdo deputet që e kalon një herë filtrin, automatikisht mund të zgjidhet dhe ministër, dhe ky verifikim mund të vlej vetëm për ato ministra të kabinetit Rama, të cilët nuk kanë mandat deputeti. Është një justifikim i qëndrimeve që nga mbajtur më parë zoti Meta kjo procedurë, apo mund të ketë ndonjë mos dekretim? Nuk di ta them si pjesën e parë, nëse është një vijim i betejës mes Rama Meta, le të themi, apo mund të kemi dhe disa ministra që të ngelin në këtë pjesë dhe të mos dekretohen nga presidenti Meta, po siç e thash, kjo procedurë kërkuar nga presidenti në prokurori mund të vlej vetëm për ata pjesëtar të kabinetit të Rama, të cilët nuk e kanë mandatin e deputetit, që nëse unë nuk gaboj janë vetëm tre ministra, zonja Bora Muzhaqi, ish drejtoresha e tatimeve, dhe zonja Frida Krisa që do të drejtoj Ministrinë e Bujqësisë. Pra, për këto tre figura të cilët nuk e kanë kaluar filtrin në prokurori, pasi nuk kanë kandiduar për deputete, do duhet bëhet ky verifikim dhe më pas të hapet drita e jeshile që të drejtojnë dikasteret e tyre.